Mirë se erdhët edhe njëherë në program. Vazhdojmë të qëndrojmë bashkë në pjesën e fundit tashmë të ABC-s së mëngjesit tu në ABC, programi që ju shoqëron çdo ditë nga hëna në të premte, 7:11 në transmetim të drejtë për drejtë. Ora eksakte është 10:35 minuta. Vijojmë me të ftuarin e fundit të ditës së sotme që është nga Gjiri Ynë. Po. Tashmë. Ermal Vaka, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Ta fash mirë. Ban. Po, mirë shumë. Faleminderit që jeni sot këtu. Ermalin e kanë ftuar, siç u thash në fillim të programit, për të promovuar një unë e quaj emision, ndonë se të tjerët mund të quajnë edhe rubrik, me thënë të drejtën, që ka startuar tashmë të jepet vetëm tek abcnews.al në web. Po, në web. Që quhet Box Pop. Box Pop. Tani, që nga fjala Box Pop kuptohet që është box. Është një box idesh, Alban, me të drejtën, sepse njëjtë gjithmonë është Vox Pop, edhe jemi mësuar gjithmonë me njëzë Vox Pop, Vox Pop. Këto janë Vox Pop, për qytër Vox Pop, sepse kemi përplasit madhe idesh me disë njerëzve. Sepse kur ti bën një pytje në rrugë, është njëjtë pytje, njëjtë tem, njerëz të ndryshme, javim përgjitje të ndryshme, dhe kam kemi pëlqyer ta quajmë Vox Pop. Është shumë mirë, Vox Pop. Për gjithë ata që nuk e dinë, Vox Pop është shkurtimi Vox Populus, latinisht zëri i popullit, kështu quhet si term, është bastarduar çik si term, me thënë të drejtë këto kohë të fundit televizione. Prandaj edhe kanë vendosur çunat e abcnews.al për ta quajtur kështu. Si lindi ideja, Ermal, më thuaj pak. Alban, nuk kam thuajse 3 vite që merrem media. E vërtet? Pjesën e parë të medjave, unë kam hyrë me skeqe, me aktrimi, sepse pason imi madhë ka qenë aktrimi. Pas ta gjë e parë që unë kam bërë të mamë si gazetarë, kanë qenë Vox Popet. Edhe Vox Popet, gjithë gazetarët shumit se kanë me frikë, në fakt. Kanë me problemet. Është diçka e vështirë që jo gjithë mund të bëjnë, jo për të lavdruar, po është diçka e vështirë, sepse duhet një është njerëzit. Nuk ka të bëj fare me lavdrimin. Vox Popi është, ose intervista me njerëz të thjeshtë është zhanri më i vështirë i gazetarisë, sepse ti nuk e di asnjëherë se çfarë përgjigje do të japi. Çfarë janë rregullt do marrësh? Në Vox Popin tim të parë më është thënë që të ndaloj 10 njerëz, edhe më është dukur shumë e vështirë, edhe kam thënë po ndalova 5, jam burri mirë siç e themi në shqip. Në Vox Popin tim të parë kam ndaluar diku ka 40 e sa njerëz. Edhe kam marrë mbi 20 përgjigje. Okej. Edhe kjo më dha shumë zemër për të nisur përpara dhe për të vazhduar Vox Popet. Besoj që ndonjëherë fillimi i mbarë është gjysmë e punës dhe kjo më dha shumë kurajë. Pastaj këto Vox Popet e mia, pavarësisht se asaj kohë ishte një televizion të vogël, u bën shumë të njohura, portale, faqe, Instagrami të famshme i publikonin, publikonin dhe miqtë e mi njëkohësisht i shihnin ato. ABC News.al e drejton pedagogu ose kryeredaktori Emirjon Senja, dhe i kishte parë Vox Popet e mia dhe gjithmonë sa që pinim një kafe miqësore thonte që ato Vox Popet e tua janë pëlqejnë shumë. Në momentin e parë që ka ardhur ky projekt për të bërë në webin e ABC-s, ka marrë një telefonat nga ai dhe sigurisht që e kemi pritur. Absolutisht që po, jam shumë dakord me ty sepse është një nismë interesante. Ka dhe diçka, mua më janë ofruar shumë media online për të bërë Vox Pope. Kam pasur ofertë nga mediat më të mëdha online në Shqipëri. Mirë, po ndonjëherë njeriu nuk ka nevojë vetëm për ta bërë diçka, ka nevojë edhe për suport. Momentin që ti nuk ndihesh komod diku, ikën. Sepse në rast mua ma thua. Mua ma thua, okay, ha. Në rast se nuk promovohet puna jote, ashtu siç duhet, edhe djersa jote ashtu siç duhet, ti nuk ndihesh komod dhe nuk të intereson as për lekë dhe as për asgjë tjetër. Mua ma thua, pra. Okay. Gjithsesi, un kam story kështu po nejse, çon si ka. Edhe këtu se po pëlqen më apo ti vazhdoj. Tu kisha suportin në dorë dhe mbështetjen në dorë dhe absolutisht nuk do ta humbise këtë lloj mundësie. Absolutisht, jam shumë dakord me ty dhe faleminderit që je pjesë e jona për të bërë këtë punë e cila është e vështirë. Disa prej keni shumë pak që keni filluar të publikoni, mos gabofsha 2 apo 3 janë publikuar në abcnews.al. Tani ka filluar. Ne kemi vetëm 2 javë që kemi nisur punën, edhe publikimi i parë është bërë para 2 ditësh sepse siç dihet do të jemi përpara me projektin. Do të krijoni avanca sigurisht. Dhe prandaj ne vendosëm në fakt që ditën e sotme ta promovojmë. T'ja u shpjegojmë shikuesve se çfarë është Vox Popi dhe mbi të gjitha që t'ju japim një lloj kanalizimi se ku ta ndiqni, si ta ndiqni, çfarë mund të ndiqni aty. Tani ne do ndjekim një klip 2 minuta në këtë momente sepse shumë prej gjërave tua të bëra për abcnews.al, pra të Vox Popit janë bërë super virale. TikTok u njëherë gëlon. Është vërtet. Pa fund përgjigjet e njerëzve që unë nuk e di vëlla, do të pyes pastaj si menaxhon se një ndër vështirësitë e intervistave, pavarësisht kë ke përball, është menaxhimi kur të del jashtë kontrolli ose të përgjigjet në një mënyrë që ti
s'ka vajtur mendja që do të përgjigjet ashtu. Me thënë të drejtën, si e menaxhon këtë gjë, se ndonjëherë edhe mund të stepër, se un pash që kishe përgjigje nga ato të tmerrshme. Ja, ta... hajde. Jepi na i thizën një herë. Pastroje zërin dhe më thuaj si e menaxhon vllai dashur? Alban. Gjithmonë ka surpriza. Unë këtë gjë tashmë e kam mësuar sepse bën vite që e bëj. Gjithmonë ka njerëz që të surprizojnë për përgjigjet e tyre, ka njerëz që reagojnë keq, ka njerëz që reagojnë shumë mirë. Unë gjithmonë çdo gjë që thot nga njerëzit nuk e marr personale. Por e marr si fillim si gazetar, se njerëzit kur shikojnë mua, shikojnë një gazetar fillimisht. Patjetër. Pastaj shikojnë media, pastaj më shikojnë mua. Edhe unë asnjëherë nuk kam marr asgjë personale. Shqyqyr Zotit nuk ka pasur njerëz që të arrinë ofendimet që na cenojnë vërtet neve, sepse fundja jemi njerëz me gjak, e kupton? Dy duar nuk kam pas, nuk kam pas kur nga këto lloj ofendimesh, por ofendime ka, mos na çaj kokën, mos na çaj këtë, i ka ndej, mos bëj kështu, mos bëj ashtu. Edhe... kapin dorën kështu çtyp, por që mikrofonin e... janë reagime që i bën njerëz shumë impulsiv, sepse un kur nuk kam shkuar ke njerëzit me tendenca të qija, po t'ju ngjitem nga mbrapa që shiko kështu ose s'bën, sepse ka dhe njerëz që ka dhe gazetarë që rëndom e bën këtë lloj. Edi, dhe dyshimi më i madh ishte në fillim kur Emirjoni, miku i një përbashkët, në rastin konkret, më tha, unë e pash me shumë skeptizizm këtë gjë, sepse personalisht mua më shëmtojnë ekranin këto gazetarët, e them haptazi, që ngjiten njerëzve këmba këmbës, o do i marrin diçka, po jo vetëm me qëllimin për të bërë një skupe për ta publikuar. Për mua, ndërkohë, Vox Popi është komplet tjetër gjë. Jep një mesazh. Pra si përzgjidh pyetjet, si përzgjidhni, se këtu dua të di se si funksiononi ju për tematikën që do i pyesësh njerëzit. Ka diçka të bën. Njerëzit gjithmonë përpiqen që kur nuk krijojnë dot gjëra, ose të kopjojnë tjetrin, ose të bëjnë diçka që është banale për të fituar klikime. Okay, po. E vërtet. Edhe kemi parë shumë nga këto lloj gjëra, dhe unë në bën 3 vjet që e kam nisur dhe kur nuk kam pranuar të bëj diçka banale, të bëj diçka që e ka bërë dikush tjetër apo bëj diçka vetëm për klikime. Klikimet vijnë në rast se ti ke bërë një punë shumë të mirë, në rast se dikush të jep një përgjigje që ti as nuk e ke pritur. Tu kështu vijnë klikimet reale, edhe duke ruajtur imazhin, sepse në rast se unë sot jam gazetar Vox Popësh, nesër mund të jem pjesë e një emisioni, pas nesë mund 3 vjetë eksperiencë, ti ke një rrugë të gjatë për para. Parësisë unë i kam pregur gjithë nga këto, kam pregur shumë pjesë të medjas, kam qenë dhe moderatori 2 emisioneve, autori emisioni. Ashtë më mirë. Edhe, po prap, unë gjithmonë përpiqem të rrë imajin tim. Edhe nuk të të shisja imajin për klikime. Okej, okay, se ka sa duash që e bëjnë. Mirë, ata hedhë me i thomë ditën e sot, pepse jo, ku di unë që kam shumë thumbuës sot. Me që jemi këtu, ne ndjekim pak nga klipi, pra një 2 minutë të shkurtër, marë nga materialet e Vox Popit, janë përgjigje të çuditshme, më besoni. Ndjekim. Rama e shqiko në drogaxhia dy më. Drogaxhia rama? Pa pëse se dy gjia? Se dy, s'kam informacion. Ba, s'kam informacion. Në gjodë një. Po pive do desh, po deve do bëjsh tap, po bënë tap do t'a umësh, ba. 20.000 lek, e ka ndonë votën, apo jo. Prap e mërë rama. E mërë rama? E mërë rama, po. A jo 20, po 20 i e blaj, probleme ka? Kuj duk me? A grën duk e pra se kandidan durës? Aj dut me, me. Aj dut me, që më mirë sot? Vezë të ramëse? Po, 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 ma. Ke mor një vezë nga ramë këto të djetë? Shumë, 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 shumë. Sa vezë ke mor? Gjithë të ko, të djetë. Po sa vezë ke mor? He? Sa vezë? Gjithë të ko, pra, nuk logaritet. Si ke nëmru farë? Ja, ja, farë. A ishë vezë ka lomë? Farë, po, po. Pra ramë? Po, ka bo qeveri rama. He? Me salën e me lullëzim bashën, ne do groposimi si që kemi qenë. Si që ramë në gremin. Pra ramë? E ne i duka. Qa bo duka me? Po ju e dini që Rama është më i miri tash, pse? A mund të bëre me Rama, ka më Rama ju. Ti që ai. Më thuaj kush është më mirë. A ka më Rama ti? Rama premton punë të realizime. A ka më Rama? Ku ti lidhe kpushën mes xhatit? Ta kap me atë nun ja e kpushë krrp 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 kokën. Rreth tek për tek, a? Tek për tek. Te përdosh vop. Masë ne japim dorën njëri tjetrit, bëjmë koalicion. Shem Shqiprin për para drejt e Europë. Jënë këto shko këta, këto policë, cien policë, të mon policë, për shefe i si ikëte. Ikën direkt, da? Për janë shko këta, shem këta, mirë, mirë. Sa policë bashkjak për balon fizikisht presidenti Meta? O, oh! Oh, boboj, qik janë shi qik e letë, ha? Për shati,
Sa, sa polic, po mund go mund për ballonja 3,000-5,000 polic pa herë. Mos them ja izë. Vetëm? Unë? Vetëm fare 5,000 polic? Po vetëm fare pa Monika, se po tjetë Monika i përballon Monika, po më që është më shnoshti, Lirmeta i përballon gjithë, se i shnoshti e mund të adoptin. Okej, shumë e bukur. Të ja thoti kush zotëris, të ja thoti kush që Ilir Meta është dopsuar. Duhet të ja thoti kush vura re gjatë vokspove të tua që ti vlajdashur ketë njëtin problem me mua përsa i përket maskës për punë të mjekërës e mbaj maskën këtu sipër. Shiko, këto janë vetëm pak prej qëfar njerëzit mund të ndjekin tek abc.news.al. Si funksionon tani? Kur do publikohen? Janë gjithdo ditë video që publikohen? Si është? Alban, bësh Vox Pop, si që thamë dhe më pare, shumë e vështirë. Edhe, ne kemi mënduar të pak në për momenti që ne të publikojmë 3 Vox Pop e njavë. 3, okej. Është sfit gogja e madhe, sepse Vox Popet janë gogja konsumim, si me temat, si me njerëzit, është shumë lodhje, por që kemi mënduar që fillimisht ne të bëjmë 3 Vox Pop e njavë. Okej. Të cilat publikohen në një orar të përcaktuar në web? Jo, orar nuk është, po ditet janë paka shumë caktuar të hënë, të mërkur edhe të tonë. Po, që është 3 ditë që javës, po dhe me hënë, mërkur dhe e premte. Temat, të bëra pyetje dhe nuk më the se si i zilëmi. Ne gjithmonë mendojmë, nxjerrim disa gjëra pikante, disa gjëra që në mënyrë të parë duken shumë kot, që është kjo pyetje kështu thotë, por që thellë ka një mesazh të caktuar. Për shembull, një nga temat e cilat do publikohet është pse është thinjur Edi Rama. Okay. Dhe njerëzit janë kështu, që është kjo pyetje? E ka genetike, e ka nga hallat e popullit, apo i ka lyrë vetë? Pra është, le ta quajmë, është një... është diçka... është, jo, është si rubrikë, është një rubrikë e cila është ironizuese, si të mos ndaj pjesës e politikës, apo jo? është satirike, edhe më shumë pëlqen pjesë e politikës, dhe gjithmonë nga cmo njerëzit këtë politika për të nxjerrë disa përgjigje që janë shumë të bukura. Jemi popull që konsumojmë shumë politikë dhe ke shumë të drejtë që ke kapë këtë pjesën, me thënë të drejtën. Okej, diçka të fundit të doja unë ta dija nga ana jote, kur bëhen virale këto videot, ti sigurisht të bjen mirë, apo jo? Po, diskutohet. As nuk diskutohet. Politika bëhet virale, apo bëhen edhe tematikat të tjera? Duat të njohë pak filozofin. Tematikat tjera bëhen virale, por politika mbi zotron. Në rrasë një shqiptar, shanjën politikan, si që ndodhë i para disa ditësh, unë kam dhe qka unë kur nuk i censurë njërëzit që unë pyës. Pavarësisht që gjithë kemi bindje jashtë kamrës, gjithë kemi mendime tona, për një qytetar nuk e censurëm dot. Edhe një përgjigje që ty duket që shiko se qa me ndonë ndikush, unë duhet të publikoj vla. Edhe një video që një shqiptar, shanje politikan, që unë në kam hedhën TikTok, ka marrë mbi gjusë milioni për 2 ditë. Edhe kjo është, tu e kuptojmë një se sa shumë ndë njëherë urrejtje ka dhe njerëzit për politikanët, kushdo që ofshin ata. Po mund përqin që ta publikojt e mos të censurë njëri. Po avrësit klikimeve, se nuk e kam pritë kur që të marrë klikime. Jo, po të bëjnë përshtypje, kuptojt. Por që të bëjnë përshtypje, sepse në qofësën në kam mendoj që shiko se kjo vokës po për një javë, dhe marrë një 200,000 shikime dhe okej është mirë. Po jo, a i ka marrë bi gjusë milioni brenda 2 ditësh. Absolutisht, po, jam shumë dhe akord me ty. Në abc.news.al e gjeni rubrikën, duke qënë se është e shkurtër, unë e quaj rubrikë, se sa minuta zjatë? Kam përshtypjen pak, t'i kute 3-4 minuta, apo më shumë? 3-4 janë vokspopët normale, po unë dhe bëjt diçka jo normale këtu. Këtu vokspopët janë bi 7 minuta, edhe kam dhe një vokspop që kam 20-sa minuta, për nuk dim akoma atë dhe publikojnë me qësë. 20-sa minuta, okej. Besoj që është rekord, besoj nuk ka vokspop më gjatë në Shqipëri. Ka gjatë, s'kam dëgjuar në dhe një. Pak në Shqipëri nuk ka, besoj që dhe një rekord. Dhe një shumë bukur, shumë bukur. Vokspopin e gjeni të kapët së një uspikaloj, ju dini shumë një që është webfaq që a më e klikuar kohë të fundit, ashtë më lajmi në kore ale dhe që farë dëlloj informacioni edhe mbi të gjitha edhe pjesët e programeve që realizohen në ABC i gjeni aty, plus që mos harroni asnjëherë që keni edhe aplikacionin ABC News.al edhe aty, pastaj gjeni përveç punës fantastike të gjithë safit të ABC-s përfshirë të ABC News.al, gjeni dhe Ermalin me pjesën e Vox Popeve, ose Vox Popin e vetë. Faleminderit shumë që ishën program. Faleminderit shumë, Alba. Shumë suksese. Faleminderit. Kam përshtypjen që do të dëgjojmë për ty. Kjo është pak por e sigurt. Shtora 10:49 minuta, mbyllim programin edhe sot të dashur miq, shihemi nesër në orën 7:00 me Kelin dhe Siborën, pastaj me mua, me Florencën dhe gjithçka çfarë përgatisim në program, shihemi në orën 9. Ditën mbar që të gjitha. Ciao.